Bia, ja ka kërkim falje shumë të madhe. Unë në në... Kjo nuk ishte hera e parë madja se fundit që politikani sërb Nikola Sandulovic po kërkonte falje në një studio televizive mbi krimet makabre të shtetit sërb po kundërshton të regjimin totalitar të presidentit sërbë Aleksandr Vucic dhe po kërkonte pranimin e realitetit të ri në Balkan me Kosovën Republik. Qëndrimeve të Sandulovicit, regjimi i Beogradit ju përgjigj me rahje brutale dhe arestim nga Agencia Inteligencës Sërbe, një dit pas i publikoj videon nga vizita që i kishtë bërë prekazit dhe kërkim faljes për vrasjen e 50 antarve të familjes jashari sa vashëm uazhën o precenicom. Vashëm... Gjatë ditës u raportua se Sandulovic kam betur i paralizuar për shkak të rahje së rënd nga shërbimit sekret sërb. Këtë gjë e konfirmoj për otokën edhe avokati i ti, Qedomir Stojkovic. A e kanë rahur keq, do të të pjestarët e ja, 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 ja. inteligencës në objektin e asaj agjensisë, dhe pas kësaj kanë bërë një kontrol bastisje të shtëpis apo banesës Sandulovic. Reagimet gjatë ditës kanë qenë të shumëta. Kryeministri Albin Kurti ka shkruar se është i shqetsuar me brutalitetin sërb që është ushtruar ndaj Sanduloviçit. Ky brutaliteti pa përshkryeshëm përfacën tarifen që qeveria sërbe u imponon qytetarëve të saj, për përgudzimin për të pranuar të vërtetën dhe për të ndjekur pajtimin. Gjithashtu përbën një shkelje serioze të konventes evropiane për të drejta të njeriut dhe një sëllim të njajshëm me Putinin ndaj atyre që refozojnë të marim pjesë në mohimin e gjenocidit. Për rahje në Sandulovicit reaguan edhe kryetari i kuvendit Gleu Konjufsa dhe Ministre e Drejtsis, Albulena Hadzio. Ata kanë thënë se përpjekja për të trembur politikanët si Sandulovic, pikrisht pse nje sovranitetin e Kosovës dhe ka kërkuar falje për krimet e sërbis ndaj shqiptarve, vjen si sul ndaj mundësisë një pajtimi të drejt politik mes Kosovës dhe sërbisë. Kjo nuk është hera e parë që politikani sërbu gjendë në praktë të vdekjes, a i shte helmuar edhe njëherë, dy vjetë më parë.